إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أفهم الله سبحانه وتعالى أشتو ستاكم مضي ستينا درقم صلوات السلام برتداشرين تون محمد عليه الصلاة والسلام برجيطة شوقت تي بسنك dhe për gjithat atë cilët e ndjekën në rrugën e Muhammedit alayhi salatu wassalam deri në ditën e gjykimit. Dhe së të dashur, njeriu nimeti më të madh që e posedon në këtë dynjë dhe në dynjën tjetër është nimeti i imanit. Edhe duhet besimtari në vazhdimësi të jetë i kujdesur që ta ruajë këtë iman, ta kultivon këtë iman, ta shtojë dhe mundohet ta mbrojë prej çdo gjëje që mund të adopson këtë iman. Sot më rinë e Zotit Subhanu Teala do të themi disa fjalë se si ta mbrojmë imanin, si ta shtojmë imanin. Momente që shtohet imani, shtohet edhe vepat e mira. Po momente që vjen imani, dobësohet imani, dobësohet edhe vepat tona. Si pas e Elisunetit, djetarët e Elisunetit, kërë definojnë qështën e iman, qëka i vjen iman, kanë thonë me besu me zemër, me shqiptu me gojë, me punu me vepra, shtohet imani me ibadete dhe paksohet me gjunahe. Pra kjo është imani si pas Elisunetit. Pra shtohet imani. A kemi argument nga Kurani që Allah s'ma ne ka përmend që imani shtohet? Në disa venë në Kurani, Allah ka përmend që imani shtohet. Një ndër ajetet, thëtë Allah s'ma me talen, në Kurani, surën El Feth, li jezdadu imanën ma imanihim, që të shtohet atyre imani ma atë iman që e kishin. Vese gjatë shtyllat e imanit janë besimin Allah, besimin me laqe, këta shtyllat e imanit janë, po krahas këti imanit i shtohet edhe një iman tjetër që është forca e imanit. Pra imani nuk ka vetëm gjatë shtyllat e imanit, kjo është esenca e imanit, po ky iman edhe shtohet edhe paksohet. Kishte një ajet kuranor ku e pamë që imani shtohet. E kemi një hadith tjetër ku për janësën ka tërgu që imani është disa grada. Thotë për janësën selam, el imanu bidun më situ në shorbe. Imani është më shumë se 60 dek. Më shumë se 60 dek. Thotë për janësën selam, a ilaha, la ilahin Allah. Më e lartë e imani është me thonë fjallën la ilahin Allah, wa adenaha imatatul adhani tarik, dhe imani më i ullët është me largu një penges nga rruga. Edhe thëtë për më selam, wal haja u minel iman, dhe turpi është pjesë e imanit. Pra nga kjo adit e shojmë që për më selam e ka nda imanin më shumë se 60 pjesë, më shumë se 60 dega. Kjo i be që bësim ta du të i ti kujdesëm të ashton nivelin e imanit. Me në Zotë Ismanë më talë do përmendi në këtë hutbe disa gjëra që e forcojnë imanin. Për jam e sen, thopin një hadith ku të regon që imani vjetrohet. Ashtu si që vjetrohet tesha, të sot i veshim, edhe imani me ko ka mundësi të vjetrohet, të dopsohet. Thot për jam e sen një hadith, inel imane la jakhlaku fi gjofi ahadikum kema jakhlaku thop. Thot për jam e sen, imani në gjoksin e besimtarit vjetrohet ashtu si që vjetrohet tesha. E thotë për jam e selam, fes elullahe, en ju gjeddi dhe imanekum. Dhe kërkojnë nga Zoti, me va ri për tri imanin, me va shtu imanin, me va forcu imanin. Edhe nga kje hadith e shohim që imani dobësohet dhe forcohet. Gjëja me madhe që e forcon imanin një besimtarit, është qështja e lutjes, duaja. Edhe për mësan vetë e tha, fes elullahe, en ju gjeddi dhe imanekum. Kërkoni nga Zotit, Allah usma ata me va ri për tri imanin. Pra një ndër shkaqet më të mëdhaja, me e pas një iman më të fort, më të mirë, më të sinqert, me bo dua, me lutë Allah usma ata që Zotit iman me ta forcue. Ne edhe namaz lutemi çdo rekat, a nuk themi, ihdina siratel mustaqim, o Zotë, na uzo rrugën e drejtë, siratel ledine e namë të alihim, rrugën e ati të dhe këdhëm mirësia.
Pra në çdo recitë lutje Allahu subhanahu wa taala që Zoti më na shtuë neve udhëzimin. Pra lutja është një ndër shkaqet më kryesore për të pasur një iman më të mirë. Ky është sebebi i parë. Çështja e dytë që e forcon imanin, e shton imanin është takvalluku. Me qenë i devotshëm, mi largu gjunahave. Momente që besimtari i afrohet një gjunahit të madh, imani bjen. Sa që pejgamberi sa thotë një hadith, la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min. Zinaçari kur bën zina nuk është mu'min, nuk është besimtar. Dhe thotë pejgamberi selam, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Edhe ai që pi alkool, momentin që pi alkool nuk është mu'min. Edhe thotë pejgamberi selam, wala yasiqu sariqu hina yasiq wa huwa mu'min. Edhe ai që vjedh, momentin që vjedh nuk është mu'min. Çka kuptojmë nga ky hadith? Nga ky hadith kuptojmë që gjunahet e dobson imanin, nuk e largojnë komplet. Ehli suneti thonë që gjunahet nuk e asgjëson imanin, por e dobson imanin. Momentin që njeriu bën gjunahet të mëdha, imani dobsohet. Pra kjo është një ndër argumentet që nëse ne jemi të devotshëm edhe rrumi nga gjunahet, një ndër shkaqet më të mëdha është që me pas një iman të fortë dhe të mirë. Shaku tjetër me radhë për gjëra që e forcon imanin, e ngrit imanin është edhe dituria mbi Allahun subhanahu wa taala. Atë më sa më tepër e njohim madhrinë e Zotit, rahmetin e Allahut, forcën e Allahut subhanahu wa taala, kudretin e Zotit, gjitha këto do të bëjnë sebeb që me pas një iman më të mirë. Gjithashtu për sebebeve tjera që me pas një iman më të ngritur, më të mirë është edhe çështja me njoh dinin e Zotit, me njoh haramat dhe me njoh halalin. Me njoft ibadetën detaje, atë sa më tepër ke informata për dinin e Zotit, do ta kesh imanin më të mirë. Po gjithashtu për sebefeve tjera që e shton imanin, e forcon imanin, është janë ndejet ku mësohet ilmi, ku mësohet feja, mexhliset e dijes. Momente në rast se ulesh në një mexhlis, do ta vërejsh që kur dash për mexhlisit, kur dash për xhumos, ligjërata që ndigjohet ndikon në imanin tënd. Pra dija e dobishme, me gjiset e hajrit, janë sebep dhe janë shkak që imani më ushtu të këbesimtari. Dhe së dashur, për gjërave që forcën imanin, e ngritin nivelin e ti, është edhe ledzimi i Koranit. Jo vesh ledzimi, por edhe meditimi mbi manat e Koranit, kuptimet e Koranit. Allah thot në Koran, wa idha tulijet alihim ajatuhu, zadet hum imana. Atyre kër i lezohet ajetet e Zotit, ju shtohet imani. Ka kjo ajetet kuptemi që një ndër shkaqet që e shtën imanin, e forcën imanin, është edhe ndigjimi i Koranit, lezimi i Koranit, meditimin bi manat, kuptimet e Koranit e kështu me radhë. Gjithashtu prej gjërave që e forcën imanin, e ngrit nivelin e ti është edhe çështja përmendja Allahut, dhikri. Atë sa më tepër përmend Zotin, imani do të jetë më i gjallë, më i shëndosh dhe më i mirë. Thotë jam e sëmë një hadith, methëllu ledhi jetë kuru rabbe, wa ledhi la jetë kuru, ke methëllu l'hajji wa l'mejit. Shembu dhe ati që e përmend Allahun dhe ati tjetë që nuk e përmend Zotin, është sikur shembu dhe i gjallit me të vdekuj. Edhe kjo hadith për në tregon që një ndër qështje që e forcon imanin, besimin ton është edhe qështje e përmendës Allahus më të në dhikri. Gjithasu për gjërave që e forcon imanin, e ngriti nivelin e ti, është edhe çështja shoqëria e mirë. Thotë pejgamberi sa një hadith, inna ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Thotë pejgamberi selam, personi është në fenë shokit të tij. Edhe secili nga ju ta shikon se kë po e shoqëron. Nëse e shoqëron një vëlla musliman, i cili ka imanin, kujdeset për imanin, edhe ti do të ndikohesh, do të marrësh prej tij diçka. Do ta rrish imanin tënd. Po nëse shoqërohesh me një tjetër që nuk ka gali imanin, nuk i ka gali gjunahet, do të ndikoje ky shoku i keq edhe tek ti. Këtë arsye një ndër sebepët është edhe shoqëria e mirë. Shoku i mirë është sebeb me të ngrit niveli i imanit tënd. Gjithashtu për gjërat që ndihmojnë në ngritjen e imanit është meditimi rreth ahiretit. Meditosh, ti dash disa çaste mëna ditës, meditosh për jetën e varrit. Meditosh për mahsherin, për ringjalljen, meditosh për xhenemin, xhenetin, ka shumë sende që ne kemi material as shumë sa që më thonë nëse ndalemi për çdo qast nuk kemi vakmunalën. Këtë asyje besimtar duhet t'i dajë disa momente me disa qaste
që Allah ka përmend Kur'an prej skenave të ahiretit. Mahsheri, ringjallja, xhehenemi, gjitha këto skena, nëse ti mediton rreth tyre, do të shtohet imani jot. Gjithashtu për gjërave që ndihmon në ngritjen e imanit është edhe vizita e vërezave. Për jam sa thome një hadith, vizitoni vërezat se va kujton ahiretin. Me shku mi vizitu vërezat, va kujton ahiretin. Edhe kjo është një ndërqështje që eshton imanin, eshton besimin tek besimtarin. Gjithashtu për gjërave që eshton imanin dhe besimin ton, është vizita e të sëmurëve. Momente që shkoni viziton një të sëmur, qëtohet falëndërimi dhe Allahot. E shef vetën shumë të mirë. E shef që Allah ti së të ka spërbu me atë smuje. E kështu me dhe kështu që e shton falimderimin dhe Allah dhe shtohet dashuria më tepër për Allah në smuha më talë. Kujta syje për gjera që e shtojnë imanin është vizita e të sëmurëve. Presedeve tjera që e shtojnë imanin është që largohemi skenave që gjerave që mund të adopsojnë imanin. Sigur kohët në kohën tonë është qështja e telefonit, Facebookit, e këshu më rratë. Asë sa ma te për i largohësh skenave që mund mu reziku imani jotë, ti do të kesh imani më të fortë. Sa që për amësën thotë me një hadith, inë sa'ide limen gjun një bel fiten, i lumë të nasha i cidhi i largohët fitneve, sprovëve që mund të adopsoj imanin tanë, dhe vëtë asu i e besimtari i menë që për me rujti imanin, i largohët disa gjërave. Me qëllim që ta, që ta mbroj imanin e ti. Po ashtu për gjërave që ndihmojnë në ngritjen e imanit ton, është edhe meditimi rreth nimeteve të Allahut. Allahut ka dhënë evlat, ka dhënë pasuri, ka dhënë shëndet, e shumë sene tjera, mediton rreth tyre nimeteve. Momente që mediton, do qëtohet imani atë. Do të kështë imani më të mirë. Do qëtohet më të për dashurin nga Allahut, s'ma më talë e këshu më radhë, në asije, për gjërave që eshtën imani, është edhe meditimi rreth nimeteve të Allahut, s'ma më talë. Edhe më në fund, dhe së dashur, për gjërave që eshtën imanin, është edhe pendimi, istikfari. Tham pak ma herë që i devoqëmi e ka imanin e lartë. Po gjëna që ali, imani bjen. Momente që ti bën istikfar në vazhdimësi, ti e ki rujt nivelin e imanit tëndë. Këtë asu e besimtari i mirë, sa herë eshtë duke bo istikfar. Edhe këtë e përmendin dhe pejgamberi selam në një ndeje, ka bo më shumë se 100 herë istikfar. Pejgamberi Allahut e ka praktikue istikfarin në gjdo me gjdis. Edhe ne du të bëjmë si tradit njëtën tonë përdiqme, me shpeshtu së më shumë istikfarin me qëllim që me rujtën nivelin e imanit tonë. Nga se njëri që bënë gjunahe shumë, Allah që në dënime. Një ndër dënimet matë mëllaja mu me qenë me të dopsu imani. Të dhe pineve me nuk këtë qështje, që me qenë dënim, me se pas mundësi mu që me falë sabajnë gjami. Ose të shpija me mas makti me falë. Kjo nuk është dënim i Zotit. Për shkak do një gjunahit ka mundësi që Allah të ka pengu për një ibadetit. Edhe sot nuk i mundësi të realizosh. Pyta si muslimoni sa herë në vazhdimësi do të me bo istikfar që Allah s'ma ta mi aqel derën e uzimit, mi aqel derën e stabilitetit në këtë fej. Nga se Allah thot në Kur'an, dhahar al fesadu fil berri wal behr, bima kesebet e idin nas. Janë shfaq trazirat në tokë dhe në det për shkak vepave të njerëzve. Për vepat tona, gjunat tona më qenë sebeb që Allah me na që dënime të lëllëshme. E dënimi ma i keqë është Allah me të privu nga ibadeti, me të provu nga leximi Kur'anit, më të prun nga ligjëratat e kështu me radhë. Pra më në fund e lusë Allah s.w.t. që Allah të na forcoj imanin tonë. Asa ma te për e rujmi imanin, kjo i bjen që du të kemi besimtar më të mirë, edhe më të mirë të ka Allah s.w.t. Dhe për të arsije, për jam nësën thanë në fillim e përmenda, kërkoni nga Allah s.w.t. që Allahu me vahri për tri imanin. Edhe ne du të lutëmi Allah s.w.t. në vazhdimësi që Allahu me na dhonë një iman të mirë. Një ndër duat të përmesëm ka qenë duaja, ja mu kalli bel kulub, thebit kalbi ala dinik, o ti që rëtullon zemrat, o Zot, ma forco zemën ti me ndinin tëndë, wa akullu ma të smaun, wa akhiru da'wana, en elhamdulillahi, rabbil alamin.